Teme që po përballen shtetasit shqiptar të cilët jetojnë në Greqi dhe duan të kthehen në vendin e tyre të detyruar nga Greqia për shkak të problemeve me dokumentacionin, probleme që kanë krijuar pal pra dhe kanë krijuar konflikt mes dy palëve duke lënë ata në mes dy kufijve. 67 shtetas shqiptar të ardhur nga Athina mbeten të bllokuar në doganën e Kakavijës mes dy kufijve shtetror në tokë neutrale. Emigrantët nuk lejohen që të futen në territorin ton pasi janë larguar nga Greqia, por ata rezultojnë të jenë të papajisur me autorizimin përkatës nga konsulata për shkak të situatës nga koronavirusi. Burimet për Report Televizion bëjnë me dije se 67 shtetasit shqiptar nuk janë të pajisur me dokumenta, ndërsa Ministria Jashtme sqaron se janë riadhësuar të gjitha rastet urgjente të kësaj janë bënë në dispozicion edhe disa numra kontakti. Në komunikim të drejtë për drejtë kam kolegun Piro Nasa, i cili do të na përcjellë të tjera informacione në një problematikë që Report Televizion po ndjek minut pas minute dhe ne kemi raportuar edhe gjatë netëve të shkuara. Piro, të përshëndes. Cilat janë trejat më të fundit dhe çfarë ndodh me këta emigrant? Pra, disa që kishin mbetur mbrëm kanë shkuar në Janin, ndërsa me këta që janë sot, çfarë pritet ndodh gjatë orëve në vijim? Kanë qenë fillimisht të 60 emigrantë, të cilët kanë ardhur nga Athina me dy autobus në orët e para të mëngjesit të sotëm në periferitë Janinës. Kanë qëndruar aty gati 6 orë pasi janë ndaluar nga policia greke e Janinës, dhe më pas në orën 05 apo 06 i ka lejuar për të avancuar drejt Shqipërisë. Në fakt, në Kakavijën greke, policia greke në fakt i ka mbajtur gati 3 orë gjysmë, dhe më pas i ka lënë të lirë duke i lëshuar në drejtim të Shqipërisë. Mirë po, emigrantët, siç po i shikoni dhe nga pamjet, të qëndrojnë në zonën neutrale mes dy shteteve, pra është ajo, është ai ripi toksor i cili ekziston si gjithmonë në rastet të tilla, pra në territore ku janë dy kufin të përbashkët. Në këto momente që po flasim, në fakt është një lajm i mirë që po vjen, sa po e ka mësuar që disa ka filluar largimi i emigrantëve shqiptar në drejtim të Greqisë, pra por i kthehen sërish në Greqi. Ka një farë lloj ndërgjegjësimi të këta, pasi është e pamundur që të thyet urdhri i qeverisë shqiptare që të lejohet pra hyrja e tyre apo e hyrja e çdo shqiptari i cili udhëton në drejtim të Shqipërisë, pra nga Greqia në drejtim të Shqipërisë. Në këto momente në fakt po informojmë që shumë prej shqiptarëve, të cilët kanë dy nënshtetësi, pra dhe greke dhe shqiptare, apo dhe leje të rregullt qëndrimi në Greqi, por i kthehen sërish në Greqi. Dërsa të tjerë që janë shtetas shqiptar pa nënshtetësi grek, po vetëm me nënshtetësi shqiptare, po presin dhe kanë një variant tjetër për të rikthyer sërish në Greqi, por pasi të kaloj afati 24 orësh i daljes nga territori grek. Pra, do me thënë, nëse i është hedhur vula një shtetasi shqiptar në pasaport, pra në orën 01 të mëngjesit të djeshëm, duhet të presi dhe disa orë të tjera deri sa të shkoj, pra të kaloj afat 24 orësh dhe që do të kenë mundësi të rikthehet sërish në Greqi, pra. Po, Piro. Ka një tendencë, pra, po informacioni që kam siguruar, tashmë ka një tendencë të ndërgjegjësimit të këtyre qytetarëve që janë uvet organizuan nga disa kompani greke për të ardhur në drejtim të Greqisë përmes dy autobusëve. Ndërkohë, Piro, pra bëhet fjalë për një zgjedhje të përkohshme problemi, ata janë kthyer në Greqi derisa të ketë një zgjedhje edhe midis dy kufijve, pra ose midis dy ambasadave, apo flitet edhe ndoshta për një rimodelim edhe të dokumentacionit, çka do thotë se ata mund të qëndrojnë ende për shumë kohë atje? Jo, besi, në fakt këtu problemi është shumë i qartë. Dje në orët e vona të mbrëmjes u lejua kalimi drejt Shqipërisë i 30 shtetasve shqiptar, të cilët shumica ishin plejtë moshuar, të cilët ishin shtruar në spitalet greke, kanë qenë të mitur, kanë qenë grashtat zëna, dhe persona që kanë pasur arsye shumë të fortë familjare që të ktheheshin në Shqipëri. Dhe kjo kategori njerëzish u lejua që të avancojnë në drejtim të territorit të Republikës së Shqipërisë. Ndërsa 12 të tjerë, 12 shtetas të tjerë, të cilët nuk krosonin të paktën këto parametra, dhe që nuk ishin
paraqitur një arsye shumë të fortë në dyra konsulore shqiptare në Greqi dhe në ambasadë, nuk u lejuan dhe rrjedhimisht u kthyen mbrapsht. Pra i njëti skenar do të funksionojë dhe në këto momente, pra edhe për këta shtetas, të cilët në fakt në gjykimin e tyre, të paktën sipas tyre, ata duhet të kthehen në shtetin mëm për të kaluar para këtë periudhë inkubacioni e cila është shumë e vështirë dhe që gjeneron pra koronavirusi dhe në Greqi. Mirë, faleminderit Pironase për këtë informacione që përcollën në këtë komunikim të drejtë për drejtë, edhe sonte pra përcollën problematikën e 67 shtetasve shqiptar, të cilët siç po e shihni edhe në këtë pamje kishin mbetur për një periudhë të pacaktuar pra midis kufirit të dy vendeve për shkak se pala greke i ka kthyer, ndërsa pala shqiptare nuk i pranon për shkak se nuk kanë dokumentacion të rregullt. Siç na ka raportuar kolegu, tani më një pjesë e tyre janë kthyer drejt Greqisë dhe mbetet për të parë se cila do të jetë vazhdimësia e kësaj situate, një problematikë që duket se do të vijë gjatë kësaj kohë.